Kadri Roshin dhe të tjerë, duhet shpleksuar një fjalë. Koha. Për ta duhet folur vetëm kohën e tashme, sepse ata akoma janë. Kadri Roshi, një kolos i filmit dhe teatrit shqiptar, la për publikun personazhe që nuk i fshin koha. 4 janari përkon me 95 vjetorin e Kadri Roshit, ndërsa djali i tij Kliti Roshi foli për kujtimet me teatrin, për jetimet e tij si dhe për jetën e artistit të madh. Që të bëheshin sa më konkrete këto prallla. Vinte dhe mi dregonte mua dhe shikonte reagimin tim. Nëse unë arrija ta kuptoja, do më thënë qëllimi i personazhit, pra i Ezopit, në këtë fabull, u arrit. 9 herë 28 këmbë shkall me kthesa është rëzuar tek lulkuqet mbi mure, jo me kaskador, jo me dublant, ti bëj rënë, nuk bëj rënë, jo vet dhe realisht, krahu i ti u mavios. Rolet dhe personazhet për një artist si Kadri Roshi janë si fëmijët e tij, nuk ndahen, e megjithatë më i ndjeri për të duket se ka qenë ai Arturo Uy. Arturo Uy, jo vetëm për Kadri Roshin, po për teatrin popullor, është një nga kulmet e tij. Arturo Uy nuk vjen më. I ka pëlqyer e vështira, që do të thotë, një rol të vogël, që duket si pa vlerë, ai donte ta kthente në vlerë. Magjia e vërtetësisë së personazheve fshe pas perdes sakrifica e mundime të mëdha, ndërsa mjeshtri skenës Kadri Roshi dinte se si të shkëlqente në çdo pikë arti që dhuronte.